Baba, bir bişkort. Onu me çikene basit nur, ikum njiz do pun. Hez me birë, se si është kismeti jo. Tu fol me nuru në bona hartë të shpija ati. Nisja kadar kadal, edhe kalzi babës ta, nuk shkon më kështu. O, Xhelal, çka me bon? Po rritën fëmija. Me ditën që të dakik, hiki unë këtë mua besu një përmini, babës ta. Bile e takova në rrugë, Xhelalin. Edhe veta që i kanë rrenët për gjallin. Valla bashkë e kësha bomik. E si shkon kjes me të ju me ta? Abe bab, ti e di se kur s'tu kam për ti? Ti vendos. Bani selam babës edhe thuj, sa ma shumë vonohësh, as ma shumë dënohësh. Hajde shkim ka shpia se Xhelali veç për herë kam ma vonusën. Shumë azim për mdukush. Ja be Xhelali, mire. Ma se kam shnetën. Mirë, baba, mirë. Nuk do të të bëj qef, as me të tipnu. Ko marrë qikën për gjallë me madhon mu. Mirë se ke ardhë Bajram edhe ta di për sa i gi. Por nuk kam qikë me dhonë ashtu që shmendon ti. Pa ata s'kan bukë dhe me hongë. Në dhimës që ka jemi, po unë t'ke me merë. Shkojmë pak si e do zakoni. E masa ne, e që e beba planit të muna. Me Bajramin, kem të bisedu, e së në pëdalim që është qysh më mi qasu. Se di më abedin ku e keni, pa për mi qasi, më më takon ku veni. E pas ke vendosa o baba? Po, po, e vendosa. Nuk po du më me zonë tere rrugve. Po të rishë më nga të grestone. E ne zgotë sa ma shpejt. Baba, atë dash me mëndon të Xhelali për pasurik. Enis, Enis. Mosik.